të cilët ndodhen në Ukrainë, me cilët komunikon fakt dhe avokat Kastriot Frashri. Avokat, të përshëndes dhe faleminderit që jeni Fax News. Faleminderit, është kënaqësi për mua komunikimi me ju. Avokat, që prej mëngjesit, orëve të parat mëngjesit të sotëm, ka nisur në fakt agresioni rusë ndaj Ukrainës. Ju gjatë gjithkohës jeni edhe në kontakt me shqiptarët të cilët jetojnë në Ukrainë. Si paraqitet gjendja e tyre dhe çfarë thonë ata për situatën më të fundit në Ukrainë? Ju falenderoj që dhe juve bëheni pjesë e një shqetësimi të një komuniteti ndërkombëtar në lidhje me agresionin e fundit dhe të paprecedent të Rusisë ndaj një vendi sovran, siç është Ukraina. Sigurisht do të thënë që unë, duke drejtuar dhe një forum siç është Instituti i Çështjeve Kombëtare, dhe gjitha angazhimet e mia ndërkombëtare në përpjekje për paqe, jemi një komunitet sot i gjerë dhe kemi pothuaj gjatë gjithë mëngjezi, që nga mëngjezi dhe me të marë atë njoftimin që Rusia filloi të pushtoj Ukrainën, neve kemi që jemi mbledhur dhe kemi pasur kontakte pothuaj se nga gjitha anët e globit. Dhe në këtë kontekst, ne po punojmë shumë sepse dihet që pas një konflikti ushtarak, atë fillojnë dhe me njerë negociatat për zgjidhjen e konfliktit dhe për sigurimin e paqes. Sigurisht ne jemi, jo vetëm si shqiptar, por jemi edhe të shqetësuar pasi në Ukrainë jeton një komunitet i madh shqiptar, të cilët ka, bile mund thuar nga komunitetet më të vjetra, prej disa shekujsh, paktën rreth 3 shekuj, dhe sigurisht ne jemi të shqetësuar. Sa është numri, avokati, i komunitetit të shqiptar? Kemi një informacion? Numri nuk mund ta dim, por atje janë disa zona, do të thënë janë zona shqiptare, që është një pjesë nga Odesa dhe në drejtim të fshatit të fshata. Do janë si komunitete lokale, do të thënë të Karkutit e më gjerë. Un kam pasur sot, kam pasur disa kontakte me drejtues të komunitetit të shqiptarve që janë atje në lidhje me situatën. Sigurisht thash që ky konflikt nuk ishte i panjohur dhe i papritur për mbar botën, dhe unë duke bërë pjesë në forume ndërkombëtare, kemi pasur edhe thirrje domethënë nga kolegët tanë, pasi shumë njerëz edhe biznesi edhe kanë dashur domethënë për shkak të luftës të largohen nga Shqipëria, dhe unë u kam bërë thirrje, i kam mirëpritur që të mund të vinë në Shqipëri, edhe vetë personalisht duke pasur të shtëpi edhe një punë si avokat, duke u fokusuar në këtë problem, mund të merreshë me çështjet e qëndrimit të tyre, duke i mundësuar ata për të investuar në biznes, të bëjnë biznes me Shqipëri, dhe tjera. Kështu që numri është i madh, relativisht është i madh. Për fat të keq, disa nga këta, ne u jemi treguar që nëse dëshirojnë mund të vinë edhe në Shqipëri, por nuk e di tashti se si do të evoluojë, sepse për shkak të konfliktit ka probleme me linjat e komunikimit, nuk ka internet. Sigurisht shumë prej shqiptarëve atje na kanë dëshmuar që jemi edhe në një moment të vështirë financiar, pasi nuk mund të shkojnë dot, nuk mund punojnë, nuk mund të operojnë dot me bankat për të tërhequr para, edhe një pjesë e tyre është vërshuar drejt Moldavisë ose Rumanisë, e cila mund të jetë edhe vendi i parë nga komunitetet, nga të cilat mund të shkelen nga antarët e komunitetit shqiptar atje që jetojnë në Ukrainë. Avokat, ju keni komunikuar sot në fakt gjatë kësaj dite të vështirë, si e pasqyrojnë këtë konflikt ata shtetas pra të cilët ju keni komunikuar gjatë gjithë ditës së sotme, dhe ndjen të rrezikuar në përvendet ku ata janë? Sigurisht, shqiptarët janë njerëz paqësor. Ata nuk është se kanë një problem, domethënë me rusët, me popullin rus. Gjithë problemin e kuptojnë, domethënë që një njeri e quajnë të çmendur si që është presidenti Putin, i cili po kërkon të pushtoj vendin e tyre,
kërkon të vendos një regjim kukull në Ukrajin për ta pasur për interesat e veta. Sigurisht ata janë shumë të shqetsuar, do më thënë në lidhje me këtë, nuk duan, një pjesë e tyre nuk duhet të largohen. Ma dje unë kam pasur edhe kontakte që kam shumë të afërta me njërës të komunitetit shqiptar atje, të cilët një vetë po vinë, për shumë njëra është një artiste, Neli, për shumë, së bashku me fëmine e sajt, i cili ka lindur në Shqipëri, ajo ka qënë, mos gabojmë, 3-4 vjetë për para, eftuar në qeveria e Republikës së Shqipëris në kuadrin e shkëmbimeve akademike midis Republikës Shqipëris dhe Ukrajinës, për gjuhën Shqipe, ka studuar një vit e ca këtu, me gjithë bashortin e saj. Bashorti i saj, një ushtarak në rezervë, i është bashkuar formacioneve ushtarake të Ukrajinës për t'i bërë ballë pushtimit rus, ndërkohë që kjo është nisur për me drejtimin për Rumaninë, ndoshta do të jetë stacioni i parë. Unë komunikimin e saj të fundit e kam pasur rreth orës 12 dhe më tha, nuk besoj se mund të kemë mundësi tashti, sepse ishte afruar kufirit rreth 100 km, mund të ishte afër me Moldavi, dhe po bëjmë përpjekje për t'u larguar. Por nga ana tjetër dëshiroj të theksoj që gjithë komuniteti ndërkombëtar është sot, për fat të mirë, është me Ukrainën, siç dhe e thash që përpjekjet për paqe po vazhdojnë. Të pak të personalisht kam pasur sot kontakte të shumta me antarë të parlamentit kanades, britanik, me njërës që punojnë për paqen, që jemi në një organizaci që Shqipra, që unë jam antarë i saj, që dhe disa për e tyre janë dhe laurentë, dhe kandidat për laurentë për paqen, që që po pjojnë për pjekje, të më thëmë për të arritur një paqe sa më të shpejtë, e cila do të qoj dhe në eliminimin e pasojave të katastrofike që mund të ketë një agravimi më tejshëm i luftës në Ukrajinë. Avokat, ashtu si që thatë dhe ju, në fakt në Ukrajinë ka një numër të madh shtetasish shqiptarë, të cilët ndodhen aty dhe për arsye pune apo familjare, sepse shumë shqiptarë pra janë edhe të martuar në Ukrajinë. Ndërkohë, si mund të sillen këta shtetas në Shqipëri, sepse dhe më parë në fakt ju bëthirje nga Ministria e Punëve të Jashtme për shtetasish shqiptarë, të cilët duhet të linin më njëherë Ukrajinën? Atere, në këto momente pra janë të hapura vetëm kufit toksore? Po, sëpse linjat ndërkombëtare të fluturimit janë pezulluar, janë vetëm kufit toksore, nuk e di tash se cili do tjetë dhe regjimi ndërkombëtar që ka të bëj me, sëpse duke qenë një vënd, është nga normale këto, dhe ne që merremi dhe jemi marrë me çështjet e sigurisë, e dim, është radhë pare janë çështjet që kanë të bëjnë me sigurim, me regjimin kufitar në cilët ato mund t'i blokojnë kufit disa vënde, me gjithatë vlen të theksohet edhe njërë, do më thënë që komunitetin ndërkombëtar në rastin konkret është shumë i bashkuar, po bëhen përpjekje pa fund nga qeveria e Britanisë së Madhe, qeveria e Kanadasë, Shtetet e Bashkuarat Amerikës, Bashkimi Evropian janë en blok, përfshirë dhe në këtë moment një aliancë të gjerë, do më thënë që përfshinë komunitetet shqiptare, më falni, komunitetet e të gjitha lojeve dhe shteteve, të kombeve më saktë, të kombeve të cilat, dhe si që dhe dini, kanë filluar një pjesë e tyre, kanë filluar të protestojnë, si që është në Londër e në shumë vëndet të tjera, në mbështetje të popullit Ukrajinës, të cilat përmes tyre protestave dhe përmes tyre thirjeve kërkojnë sa më shumë që të bëjnë thirje qeverisë tyre, qeverive tyre të mos qëndrojnë duar kryq, por të ushtrojnë të gjitha përpjekjet e tyre për asnjërsimin ose për mundësinë për të shkuar drejt një paqeje të shpejtë për një armë pushimi.
Ndërkohë, avokat, si çka në Ukrainë, shqiptar cilët ndodhen aty për arsye puna apo familjare, ka edhe në Shqipëri në fakt ukrainas të cilët janë për arsye familjare apo pune në Shqipëri. A keni komunikuar dhe me këtë komunitet që ndodhet pra në Shqipëri, cilët janë në merak edhe për familjet e tyre dhe kanë komunikuar me familjet e tyre? Po, unë nuk ju përgjigja dot për shkak edhe të ngarkesës se tensionit të cilë neve kemi dhe jemi të gjithë të përqëndruar aktualisht në zgjidhjen e konfliktit, në negociatat dhe në praritjen e paqes sa më shpejt dhe nuk ju përgjigja pyetjes së parë. Sigurisht që në Ukrainë janë dy lloj komunitetesh, një komunitet që e thamë që ka zanafillën dhe janë vëndas të cilët thamë që kanë rreth 3 shekuj që jetojnë atje, por janë edhe shqiptarë të cilët punojnë atje. Unë nuk kam një statistikë përsa i përket çështjes së shqiptarëve të cilët kanë shkuar në Amerikë, më falni, në Ukrainë pas viteve 90, të cilët për arsye pune, për arsye biznesi mund të jenë atje. Nuk kam në një statistikë konkrete, por normalisht qeveria dhe përmes ministrisë jashtme të saj ka bërë një punë të drejtë, një veprim të drejtë, duke u kërkuar atyre që të kthehen dhe gjithë mundësinë, domethënë të qëndrojnë larg konfliktit, pasi jemi përgjegjës për të siguruar çdo jetë, domethënë të çdo shqiptari kudo që jeton ai dhe aq më tepër në një vatër lufte, në një arenë betaje, në të cilën regjimi, një regjim diktatorial, po përdor të gjithë arsenalin e vetë ushtarak dhe ka kërcënuar dhe perëndimin që në rast sepse ai do të bëjë përpjekje për ta frenuar ose të bashkohet me përpjekjet e ukrainase, ai mundet të kërcënon sepse mund të përdor dhe armët të një arsenali të rëndë që janë armët bërthamore të shkatrimit në masë dhe kjo do të bënte situatën akoma më tragjike. Dhe në këtë moment, në këtë moment të konfliktit, si që e thamë dhe në fillim, dhe gjithë bota është shokuar në kjo që ka ndodhur dhe ashtu si kundër e tha dhe presidenti francez Macron në fillim që kjo është një kthese re në historinë e Europës. Pra, në mijëvjeçarin e tretë, sot në cilën të paktën një shoqërit moderne, si që janë shoqërit europiane, janë arritur të gjitha përpjekjet për mes gjetjes instrumentave ligjore, për të arritur për një demokraci funksionale, për një shtetë të sundimit të ligjit, në gjitha vëndet e bashkimit Europian, po flasin që konflikti është në Europë dhe nuk është në nëjë kontinent tjetër, në të cilën Europa, për mes qytetrimit të sa, ka arritur të ketë standarte të larta me një demokraci funksionale që respektojnë të drejta dhe lirit të themelore të njeriut. Dhe jo të shti këto gjëra, po thëmë të kemi një atentat ndaj këtyre të drejtave ose të drejtës ose të jetës në përgjithësi. Avokate, edhe një pyetje të fundit në fakt përsa i përket komunitetit të shqiptar në Ukrainë, megjithëse ju bëthirje, pra ashtu siç e theksuam nga Ministria e Punëve Jashtme Shqiptare, pra për gjithë shtetasit të shqiptar që të ktheheshin në Shqipëri, ka prej tyre pra të cilët nuk ju përgjigjen kësaj thirrje, nuk erdhën në Shqipëri. Nga komunikimet që keni patur, nuk e kanë pritur këtë agresion, avokat? Sigurisht të gjithë, edhe pse e dinim një pjesë, e dinim që dhe kjo mund të ndodhte, por dhe nuk e besonim. Dhe shumë njerëz dhe nuk e kanë besuar. Edhe në gjitha kontaktet që edhe ne kemi pasur dhe më përpara, edhe pse ajo shfaqja ishte e dukshme, pavarësisht të veprimeve mashtruse, që ka bënë të diplomacia apo qeveria e Rusisë, e cila thoshte, këtë e justifikonte
prezencën e saj në kufit, në kufit e Ukrajinës e lidhte me çështje të stërvitjes së saj ushtarake dhe thosh nuk do të ketë kushtim. Neve këtë, ashtu si kundër të gjithë njerëzve, shumica e njerëzve nuk e kanë besuar se kjo do të ndodhte. Dhe aq më tepër, domethënë sot, siç e tham, në një botë e cila po shkon drejt një paqeje globale, domethënë në cilët janë bërë gjitha përpjekje domethënë për të pasur, për siguruar një rend të ri botror, dhe sot domethënë të kemi domethënë një agresion të tillë. Nuk e besonin njerëzit, domethënë atë insistimin e qeverisë amerikane e cila thoshte që të gjitha këto janë përpjekje mashtruese, domethënë për ta vënë komunitetin ndërkombëtar në gjumë dhe Rusia të vijonte e lehtë, domethënë në një gjendë momentin për të filluar agresionin e vet ushtarak. Kështu që në këtë kontekst nuk mundet askush ta dinte se nëse rusët do ta ndërmenin këtë hap ose nuk do ta ndërmenin. Fakti që ai e ndërmori e qartë. Qartë. Avokatu, unë të falenderoj shumë për ndërhyrjen tuaj në Fax News. Faleminderit dhe juve, është kënaqësi për mua. Faleminderit. Ka qenë avokato Kastriot Frashri për të folur lidhur me komunitetin shqiptar, me shtetasit shqiptar të cilët janë në Ukrainë në këtë situatë, pra që zhvillohet aty.